Qëndrojmë në rajon për të parë pak se si do të jetë edhe moti, konkretisht në Kosovë. Tanja, si do të jetë moti në Kosovë? Ftohtë mëngjesi i sotëm, do thosha që Prishtina 3 minuta para se të futesha në studio ishte rreth 3 gradë. Në këtë orë që ne flasim dhe ka shënuar 0 gradë në një shtrirë konsiderueshme të Kosovës, termometri i mëngjesit të sotëm, dëbor ka patur në zonat malore në kufi me Malinezi, por edhe me territorin shqiptar, sikundër edhe në skaj jugor, në malësinë e Sharrit, aq pjesa i takon Kosovës, por edhe Maqedonia e Veriut. Edhe sot në fakt kushtet e modit janë pak a shumë të njëjta, do të kemi rreshje të epashershme, rreshje të pakta dëborë do të ketë në zonat malore, ndërsa epashershme do të ketë rreshje shiu në zonat e ulëta në të Kosovës. E njëjta situatë për Maqedoninë, Maqedonia do të ketë rreshje bore në zonat kufitare me territorin shqiptar, sikundër edhe në veri perëndim të saj në malësinë e Sharrit, ndërkohë do të ketë rreshje pjesa tjetër e Maqedonisë. Malizi paraqitet mjaft freskët në zonat veriore, ndërkohë do të ketë rreshje të herpashershme, janë sasi krejt të pakta krahasuar me çfarë me sasinë e rreshjeve që kanë rënë 2 ditë më parë, pra për 2 ditë rriesh njëra pas tjetrës në Malinezi, por Kosova sot shënon 0 gradë në orët e para të ditës dhe maksimumi me shumë rezerva rreth 15 gradëve. Ndërkohë në Maqedoninë e Veriut, nga 0 në orët e para të ditës, bëhet fjalë 0 shënon në zonat e thella malore, si për Kosovën, Maqedoninë, por edhe për Malinezi, por maksimumet 15 Kosova, në zonat jugore, kryesisht Prizreni do të thosha tek 15 që synon gjatë ditës së sotme, dhe 17 gradë Celsius, maksimumi sot për Maqedoninë e Veriut, por edhe për Malinezi, do të ketë 16 dhe në 17 gradë Celsius, blerë maksimale kjo në rang vëndi. Pra mjafti freskët mëngjesi i sotëm, më rreshje her pasere. Janë sasi të pakta, rreshje të pakta dëbore në mbi 800 metra lartësi nga niveli i detit për Kosovën, por edhe për Maqedoninë e Veriut, ndërsa në Malinezi, në zonat veriore, ka patur rreshje dëbore në sasi më të konsiderueshme, ndërsa sot vetëm momentet shkurtra me rreshje bore të papërfillshme. Edhe sot në pjesën e dytë të ditës presim një përmirësim të kushteve të motit për Malinezi, sikundër pritet për territorin shqiptar, ndërsa për Kosovën her pas herë kemi rreshje, Maqedonia mbetet dhe në pjesën e dytës madje me intensitete më të larta të rreshjeve nga mesdita dhe në vijim. Nuk është një mot për të shëtitur nëpër Ballkan nga pikpamja e rreshjeve, por temperaturat kanë rënë temperaturat. Maksimumi 15 dhe 17 gradë që pritet në Kosovë, Maqedoninë dhe Malinezi, në fakt ne nuk i gjejmë dot aty ku do të shkojmë sot. Po, jemi në Hollandë, çmendje. Kemi ditën e parafundit në Hollandë.